Për e dy orë me radhë, kryeministri Edi Rama ka folur për arsimin e lartë në Shqipëri, e për studentët duke nënvizuar së pari rëndësinë e dialogut mes protestuesve e qeverisë. Ju nuk jeni aleat të Lulit, ju nuk jeni aleat të Monikës, ju nuk jeni aleat të komshinve, ju nuk jeni aleat të atyre që krijen për para pasqyrave në mbrëmje duke uruar që të digjet fshati në mëngjes. Ju jeni aleatët e mi. Dhe unë jam aleati juaj. Lideri i mashkullancës Rama ka sqaruar për herë të parë pozicionin e qeverisë duke analizuar të gjitha kërkesat e studentëve. Rama ka theksuar se tarifat i cakton universiteti, por ka premtuar subvencionim për kategori të caktuara në shifra edhe më të larta se sa vetë kërkesat e studentëve. Atyre që janë në 90-ta, të gjithë taksabuzët e Shqipërisë janë gati të paguajnë tarifën e gjithë. Pse jo? Po pse mos t'ja heqim fare tarifën atyre që vinë nga familje me ndihmë ekonomike? Pse 50%? Pse 50%? 50% përgjithë që do më thonë. Kryeministri ka sqaruar se nuk ka modele në vendet e zhvilluara të cilat parashikojnë që studentët janë pjesë e bordeve të administrimit, por ka theksuar se qeveria do të veprojë edhe mbi këto struktura. Do t'i shkarkojmë të gjithë përfaqësuesit e qeverisë në bordet e administrimit. Në lidhje me situatën e konvikteve, Rama ka theksuar se bashkia është gati të ndërhyjë në qytetin Studenti, por edhe për ndërtimin e kampusit të ri. Programi nuk është i gjithë investimet e milionë euro që e kemi bërë, se dikush thotë e keni vjedhur. Kemi vjedhur sytë që të të pëllcasit. Kemi vjedhur. Program dhe nuk ishte me shkolla. Program investimi 18 milion euro. Nga qeveria Gjermane, tani kësi votëm, votëm qeverinë Gjermane. Kryeministri ka bërë premtime konkrete edhe për punësimin e studentëve. 1000 vende pune. Administrat nga klasifikimi i studentëve në mesatare 9-10. Por paralelisht me premtimet e qeverisë, Rama i është drejtuar edhe rektorëve dhe dekanëve të fakulteteve, të cilët ishin propozuesit e vendimit për pagesën në lidhje me provimet e mbartura. Ju nuk informoni studentët. Dhe kur vjen puna që studentët ja kërkojnë qeverisë, nuk keni as burrin si lidhja t'ju thoni që këta e kemi vënë ne. Nuk ja u kemi pas borç. Sidoqoftë, fajnë se ka saliu, fajnë nga mund. Rama ka sulmuar edhe një prej figurave të protestës, pedagogun Taulant Muka, i cili për pak ditë ishte pjesë e kabinetit të tij. Ditën e parë dua veturë me shofer. Por nuk kanë veturë as ministri. Si kemi veturë? Si ka mundësi? Po banjëm se nuk e kam zyrë. Po kjo, po ajo. Babajnë e dua shofer të punësuar në ministri. O, i thoshte lindita këto të shorë qabë bënke. Në të gjithë panoramën që kryeministri shpalosi për protestën dhe problematikën e arsimit të lartë, një çështje mbetet kyçe, nisja e dialogut. O, hajde të bëjmë bashkë, ose rinjet, të diplomë. Unë, për ju, bëj gjithë shka, nëse ju jeni gati të luftoni për veten tuaj.